Forumit ekonomik botror në Davos të Zvicrës, ku po merë pjesë edhe Krye Ministri Albin Kurti, po konsiderohet si një mundësi shumë e mirë për promovimin e vendit e tërheqen e investitorve të rinjë. Por që partit opozitare po vlerësojnë se Krye Ministri Kurti me paracitjen e ti në këtë forum, vetëm se po kryon klim të pafavoshme për vendin e po frikson investitorët potencial. Si pas tyre, thirjet për investime dhe kërkesat për shtim të trupave të këforit të në vend, vetëm se po dëmtojnë imajin dërkomtar të Kosovës. Shko në Davos e organizon një mini konferencë për investime për të cilët e pagua një kompani konsulente 58.341.090 franga zvicrone, pas një procedur prokurorimi. Por në dhomën tjetër kërkon një 70 rupa më shumë të këforin nga Finlanda, edhe pse këforja e rritë e hezvoglë numërin në e ushtarve brandanatës natës si pas nevojës që ka. Deklarate e deputetit të LDK-s nuk i bëlqe u zëdhën si të qeverisë e Kosovës, i cili tha se siguria e shtuar për Kosovën është edhe siguri për investitorët. Me ka nuk është i kënoqër, deputeti Hoti, me pjesmarin e krejiminisit Korti në Davos në mesin e shumë diderve botror, me organizimin e konferences për investitor të huaj, me ftesën që përbën për investimet të huaja në vend, me takimin me krejiminisin e Finlandës, vend antar kjo i bëjes, e cila së fund me ka aplikuar në NATO, synim kjo edhe joni, me kërkesën për më shumë siguri për Kosovën, për mes më shumë trupave të, të NATO-s në Kosovë, siguri ashtuar për Kosovën, është siguri për investitorit. Mirë po kritika ndaj të parit të qeveris, drejtuan edhe deputet të pdk e aak ata thanë se si qeveria po kryon një klim të pafavoshme politike e cila vetëm se do t'i largoj investitorët. Klima e pafavoshme politike të cilin ka kryuar këtë qeveri me Albin Kurti në kryet të sojo, vetëm që i largon investitorët potencial, por edhe i friksan ata. Gjua e ti për gjoja situate në prag lufte dhe agresja nga Serbia në Bikosovën, është rënuese për të ardhmen ekonomike të vendit kur djetë edhe ashtë fakti se zhvillimi ekonomik i unë është ende në fazën e pamjeftueshme. Pra, dëmi që Albin Kurti po i bëni majhë ndërkomtar të Kosovës është i pari parueshëm. Këto jo në dy që është je kretë kontraverse, sëpse e, gjithë investitorët e huajt të, të qëllët dëshirojnë të vinë të investojnë në Kosovë, ata dojnë një ambient të sigurt për të investuar. Ndërsa një osë të ekonomisë kam pasu qëndrimet të ndryshme sa i përket paracitjes të kurtit në Davos. Siguria në një vend Siguria e përgjithshme ose e mremshme është një përkushtë kyqë për e, joshën e investitorëve të jashtëm. Nuk e shosë se kurti në këtë e dekrat ka kabuar. Investime edhe në Kosovë, edhe në Sërbië, edhe në Balkanën për endimor, investime serioze nuk do të ketë. Kryeministri Albin Kurti ka udhëtuar më 16 janar për në Zvicër, atje ku ka takuar për fajtsuës të shteteve të ndryshme, me të cilët ka diskutuar për bashkëpunim në ekonomi dhe mbrojtje.